Mos hani më mish derri, ja sepse. Me sa duket, feja islame pas ka patur të drejt. Si pas një studimit fundit, kanë dalë rezultate me të vërtet breslënse, sepse në konsumimin e mishit të derrit, gjetën një listë gjatë problemesh. Tani po ju shpjegoj në detaje se çfarë zbuluan studiuesit në këtë fush. Për disa, mishi i derrit është i shishëm, por vitet e fundit, shumë njerëz në barbotën po përpiqen të reduktojnë konsumin e mishit të derrit, sepse me kalimin e kohës kuptuan që mund të ishte ky faktori kryesor i shumë sëmundjeve. Fillimisht mendoj se konsumimi i mishit të derrit ishte veç një besim fetar, dhe shumë mosbesues e gjenin këtë si pretekst. Por studimet e kryera në vitin 2013, 2017 dhe 2019 të Agjencisë së Kërkimeve të Tumoreve gjetën shkaktarin që lidhet fort me shëndetin e trupit të njeriut, pra mishin e derrit. Në Egjiptin e lashtë, derri ishte i shenjtë për perëndit Thoti dhe Seth. Në Islam, ngrënia e mishit të derrit konsiderohet haram, ndaj dhe është ndaluar dhe quhet mëkat. Në Kur'an shkruhet se kafshët e ngordhura, gjaku dhe derri janë të ndaluara. Për shkencën, mishi i derrit ka yndyrna shumë të larta, njëkohësisht edhe kolesterol. Pikërisht për këtë arsye, konsumi i tepërt, në afat gjatë, shkakton patologji si diabet, sëmundje kardiovaskulare, madje edhe disa lloj tumoresh. Nga ana tjetër, në vitin 2019, Komisioni Lancet konfirmoi se nëse mishi kuq hahet në sasi të mëdha, akoma më keq nëse përpunohet, është kancerogjen. Pra, edhe për këtë komision, në përgjithësi, mishi është kancerogjen, por ai i derrit zë vendin e parë. Në një tjetër studim, u vure se aty ku është klima më nxehtë, mishi i derrit përkeqësohet më shpejt dhe bëhet akoma më i dëmshëm. Studimet nënvizojnë se arsyeja është papastërtia në të cilin jetojnë derrat, por njëkohësisht edhe konstruksioni i organeve të brendshme, të cilat ngjasojnë shumë me ato njerëzore. Derrat jetojnë në përplehra, jashtëqitje dhe papastërti, dhe hanë çdo gjë, përfshirë këtu edhe jashtëqitjet. Derrit thirr toksinat shumë më lehtë në krahasim me kafshët e tjera. Sipas Agjencisë Ndërkombëtare të Studimeve për Kancerin, ndër ushqimet që paraqesin rrezikun më të madh për shfaqjen e kancerit është pikërisht mishi i derrit. Por një tjetër studim konfirmon të njëjtën gjë. Shkolla e shëndetit publik në Kaliforni, e cila zbuloi se rreziku kryesor i diabetit, problemet kardiovaskulare, hepatiti, obeziteti dhe shpërthimi i tumoreve në përgjithësi, vjen pikërisht si pasojë e konsumimit të mishit të derrit, që gjendet pothuajse në shumë produkte mishi. Studimet shkencore shpesh janë në kontradikt mes tyre. Dhe ma merr mendja jo sepse nuk i njohin këto të dhëna, por industrisë së mishit i intereson arsyeja ekonomike dhe jo pasojat shëndetësore. Kompanitë e mëdha investojnë para maramëndse në propaganda shitjeje, dhe kjo nuk do të ndalet derisa të dalë një ligj. Merreni me mend, një shqiptar konsumon rreth 41.5 kg mish në vit. Italia 77 kg, kurse Amerika zë vendin e parë me 114 kg mish në vit. Ndaj dhe Amerika zë vendin e parë për sa i përket sëmundjeve në përgjithësi. Si përfundim, në bazë të studimeve të fundit pra, nëse jeni adhurues të mishit të derrit, ekspertët sugjerojnë që të përpiqeni ta eliminoni atë, dhe do shihni që keni për të fituar në shëndetin tuaj.